Me zotin Skënder Brataj do të komunikoj tani kreun e urgjencës kombëtare, njëherë antar i Komitetit Teknik të Ekspertëve. Përshëndetje zoti Brataj, faleminderit që pranuat të kemi së bashku këtë komunikim. Përshëndetje, mirëmëngjesin. Do doja tani nisja pikërisht nga varianti Omikron, variant i COVID-19, pritet të ketë një valë shpërthimi sa i përket këtij varianti të ri, i cili është përhapur tashmë në më shumë se 20 shtete të botës. A është ai prezent në Shqipëri? Kemi informacion? Po, është një shtam i ri, një mutacion i ri, jo, nuk kemi informacion në Shqipëri është apo jo, por ka pak rëndësi sepse kufit nuk i njeh virusi, i kalon siç i kaluar me të gjitha variantet, por do të ketë shpërthim apo jo është në tërësi SARS-CoV-2, jo vetëm Omikroni që është një nga variantet e fundit. Në natyrën e viruseve e kemi thënë gjithmonë dhe e themi përsëri që është mutacionet janë në natyrën e tij, po janë me qindra mijëra mutacionet që pëson, edhe me qindra në ditë, por ato që janë të rëndësishme, që shfaqin smundshmëri, virulencë, janë më të këto 5-6 variantet që janë deri tani, kështu që nuk na shqetëson fakti i mutacioneve, na shqetëson fakti i masave në përgjithësi në këtë sezon. Ne kemi gati një javë ekspertët që kanë dalë në të gjitha media dhe kanë dhënë informacion edhe mbi Omikronin para aq sa kanë në dispozicion deri në këtë moment. Kështu që nuk janë e njoh kolegun Ali Mehmeti, nuk është vetëm epidemiolog, por janë mjekët në përgjithësi që duhet të japin informacione dhe jo profesione të tjera, sepse informacion mbi viruset duhet të japin virologët, duhet të japin imunologët, duhet të japin infeksionistët, mjekët, epidemiologët dhe kështu me radhë. E kuptoj, po Omikroni është lehtësisht i diagnostikueshëm, zoti Brataj, përmes një analize të thjeshtë gjaku? Jo, nuk është njësoj si gjithë të tjera. Kur del një diçka e re, problemi është që ne vemi të shohim virulencën. Virulenca do të thotë, a shkakton sëmundje? Po. A shkakton sëmundje njësoj si varianti i mbarshëm, është më agresiv apo më pak agresiv? A shkakton sëmundshmëri, reinfektimet e personat që kanë kaluar infeksionin? A e anashkalon vaksinimin? A trajtohet me të njëjtën terapi? Këto janë pyetjet që ne bëjmë dhe në bazë të identifikuar është gjithmonë sekuencimi. Është gjithmonë sekuencimi, sepse sekuencimin nuk mund ta bëjmë dot në Shqipëri. Kemi thënë disa herë dhe ne mostrat i dërgojmë në Gjermani. Edhe me rastin e Deltës, u bë e njëjta gjë. Ai e hyrë, ndërkohë që u dërguan mostrat në Gjermani që konfirmuan atë që ne që kishim menduar, sepse klinika ishte ndryshe e Deltës, gjë e cila ishte vërtetuar që më parë që kishte mbritur. Për sa i përket informacionit që kemi mbi Omikronin, është fakti që mendohet deri tani është më i transmetueshëm. Për fatin e mirë deri tani, edhe në atë studimin e Afrikës Jugut, në 1500 pacientë të shtruar janë Delta, pavarësisht faktit që është rritur shumë numri të infektuarve me Omikron. Pra nuk ka të shtruar me variantin e ri dhe mendohet që edhe ose më saktë tek ato që janë studiuar deri tani, klinikisht janë më të lehta format se sa ato të Deltës. Kështu që ka një preokupim, është shqetësues për faktin që transmetohet shumë shpejt, por ka dhe një lehtësim, si mund të thuash, që jemi më të qetë sepse shohim që format e sëmundjes nuk ka forma të rënda, nuk ka shtrim në spitale deri tani. E kuptoj. Zoti Brataj, në një komunikim që patëm me kolegun Skëndaj, besoj e ndoqët një pjesë të artikulimit të tij, ai na bëri me dije nga spitali COVID-1 se situata në përgjithësi në të dyja spitalet tani është le të themi e qëndrueshme. Ai tha se numri i urgjencave ditore ka rënë. Ju ma konfirmoni këtë? Jo, ka një diskordancë, është e vërtet që shifrat e zyrtare, ato që komunikohen përse përket numrit të infektimeve, janë ato, por realisht unë besoj që ka një indiferencë shumë të madhe nga ana e njerëzve për të kërkuar ndihmë dhe teste. Kështu që unë shoh numrin të shtruar në spital. Numri i shtruar në spital në ngjelet gjithmonë tani tek këto ditë ka ngritur 25-30 veta las për gjithë Shqipërinë, që ne i çojmë në spital dhe po aq i vizitojmë dhe rrinë në shtëpi. Kështu që derisa ky trend vazhdon dhe këto që unë them 25-30 veta në ditë janë format e rënda, janë ata të sëmurë që kanë për një kohë të gjatë që trajtohen në banesë dhe kur arrin në kushtet
e rëndimit sëmundjes e mos pasjes në dispozicion të oksigjenit vazhdueshëm, atëherë i drejtojnë urgjencës dhe ne duke shkuar në banesë bëjmë seleksionimin kush mund të shtrohet ose jo, por ka akoma Sa njerëz asistoni në banesë në 24 orë, zoti Brataj, nëse mund të më jepni një shifër dhe kryesisht cila është mosha që kërkon më shumë ndihmë këto ditë në urgjencën kombëtare? Në këtë moment janë rreth 670 vizita në 24 orë. Ka qenë 100 mbi 100, por në këtë moment, pra janë rreth 10 ditë, 15 ditë këto 2 javë të fundit, që patet nga 60 në 70 veta. Dhe në këto gati 48 dhe në 50% janë dërgimet në spital. Ndërsa pjesa tjetër trajtohen në banesë. Kryesisht rezistohet më shumë tek moshat e treta, sepse edhe ndofta mentaliteti jonë që ato mosha duke trajtuar në shtëpi po e hodhi që është e gabuar, tentojnë të mbajnë më shumë në shtëpi se sa të dërgojnë drejt spitalit, dhe e dyta edhe vetë ato mosha nga çfarë dëgjojnë dhe informohen kanë rezistencë më shumë për të shkuar drejt spitaleve. Ndërsa për moshat më të re janë më shqetësuese dhe kërkojnë shumë më përpara ndihmë, dhe aty ndihma është e tepruar sepse çdo pacient i një moshe mesatarisht të re ose deri 60 vjeç kërkojnë këshilla nga specialistë të ndryshëm dhe duke bërë një përzierje të terapive që është e tmerrshme. Asnjëri nuk ndjek një mjek, për shembull, me terapi, kërko këshilla, mund kërkosh nga 2 specialistë, por duhet t'i thuash edhe terapinë që ke filluar, por mbi të gjitha terapi pa analiza, dhe kjo është një gjë që është në dëmin e pacientit, sepse nuk mund fillosh asnjë terapi pa pasur një kuadër të qartë, të një analizë gjatë për të parë një kuadër të a ka infeksion apo jo, a ka ndryshim të parametrave të koagulimit apo jo. Të gjëra të cilat na thonë që ka dëmtim në këtë organ apo në atë sistem. Kështu që pa patur apo një imazheri, një grafi si fillim, ose edhe një skanë pas javës parë, ose në 10 ditët e para nëse simptomatologjia